ditën ndërkombëtare të të shtuaj. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka thënë këtë të mërkurë se pezullimi i vendimit për heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës nga 1 janari 2024 do ta vriste dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Osmani ka bërë këtë deklaratë në përgjigje të qëndrimit të presidentit francez Emmanuel Macron, i cili në takimin e tij me ambasadorët në Francë paralajmëroi masa të ashpra për Kosovën dhe Serbinë, nëse ato nuk sillen me përgjegjësi. Unë do të thoja që kjo do të ishte mënyra më efektive për ta vrarë dialogun një herë për gjithmonë. Në qoftë se dëshiron dikush që mos të ketë më dialog, atëherë ndërmerr masa të tilla që janë masa ndëshkuese ndaj popullit të Kosovës. Nuk janë ndaj ndonjë lideri, nuk janë ndaj ndonjë politike, janë ndaj popullit të Kosovës. Nuk ka askush më mandat në Republikën e Kosovës që të vijojë të shkojë në Bruksel, kur populli i Kosovës ndëshkohet në asë mënyre. Në ceremoninë e zhvilluar për homazhet e memoriali për të pagjeturit, në ditën ndërkombëtare të të zhdukurve, Osmani, e shoqëruar edhe nga kryeparlamentari Konjufca, ka thënë se Serbia nuk po e zbaton marrëveshjen e arritur në Bruksel për hapjen e arkivave. Presidenti ka kërkuar që bashkësia ndërkombëtare të shtojë trysninë ndaj Serbisë që t'i dorëzojë të zhdukurit me dhunë. Ekzistojnë obligime për të gjitha shtetet që të japin informacione për të zhdukurit me dhunë. Janë obligime që rrjedhin nga konventa ndërkombëtare dhe Serbia është në shkruese atyre konventave. Serbia është në shkelje të këtyre obligimeve, por për fat të keq, Bashkimi Evropian nuk po konstaton këto shkelje të cilat janë tepër të qarta nëse lexohet ajo deklaratë. Tensionet mes Kosovës dhe Serbisë kanë qenë të larta në maj të këtij viti, me që banorët e komunave veriore, Zvecan, Leposavic dhe Zubin Potok, e kanë kundërshtuar hyrjen e kryetarëve të rinj shqiptar në ndërtesat e komunave.